Rikthehen alarmet e rrjedhshme për bomba në shkollat e mesme dhe fillore në Tetov, edhe një ditë me përplot dieni e humbur për nxënësit tetovar. Gjimnazi, shkolla e mesme e mjekësisë dhe shkolla Kirili dhe Metodi kanë qenë përsëri caki paralajmërimeve të rrjedhshme për mjetesh përthyese në shkolla. Drejtori i gjimnazit Jeton Kamberi thotë se personi i dyshuar, nxënës i gjimnazit, emër i njohur për policinë dhe prokurorinë, me vendim unanim të këshillit të shkollës, nga sot është përjashtuar dhe më nuk është nxënës i gjimnazit Kiril Pejqinović. Ne nuk posedojmë dokumente të tilla zyrtare, mirë po ato që ne posedojmë është raporti ditor i Ministrisë së Punëve të Brendshme, nga i cili rezulton mbastisje, privim nga liria për 24 orë dhe pranimi i veprës për atë ditë. Kjo neve na mundson në bazë të ligjit për arsimin e mesëm, statutit shkollës dhe rregulloren për shqiptimin e masave pedagogjike, që nxënësit merr mas disiplinore, pra si mas pedagogjike, dhe ka rezultuar me propozimin konkret nga Këshilli Arsimor me largimin nga shkolla. Gjithë duke i bë llogari gjithë këta diskutime dhe dyshime që i kemi. Edhe ngelet që rasti të zbardhet më tutje, po kjo është çështje e prokurorisë. Kamberi thotë se është i zhgënjur nga institucionet ndjekëse hetuese dhe të sigurisë për arsye të neglizhencës dhe zvarritjes së rastit të kapjes së autorit dhe parandalimin e lajmërimeve të tjera të rrjedhshme. Unë jam jo i zhgënjur, i revoltuar me veprimet institucionale, duke llogarit një vepër të rrezikshmërisë së kësaj, neve rastet e lajmërimeve të këtilla, besoni edhe personalisht na kanë terrorizuar, jo na kanë friksuar, na kanë terrorizuar, dhe që të veproj në këtë mënyrë prokuroria apo çfarëdo qoftë institucioni me ngadalësime të këtilla, kjo jo vetëm mua, por edhe gjithë kolegët i ka habit, është për të çudit angazhimin. Edhe ne kemi shpresuar çdo lajm për alarm të rrjedhshëm për ditën e ardhshme, ne kemi shpresuar, mirë po sikur është duke shku procedura dhe sikur është duke viju hetimet nga prokuroria e Shkupit, të cilat kanë qenë kompetente për veprën, për rëndësinë e veprës, ata e kanë transferuar lëndën në prokurorinë themelore në Tetov. Jemi të zhgënjur me ngadalësimin e kësaj procedure, për këtë arsye na jepet edhe mundësia e dyshimit se këto mundet edhe të vazhdojnë edhe ditëve në vijim. Nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës njoftuan se intervenimi i policisë ka qenë i shpejtë dhe se në të 3 shkollat, pra në gjimnaz, në shkollën e mesme të mjekësisë dhe në shkollën fillore Kirili dhe Metodi, objektet janë të sigurta dhe se mund të vazhdohet me procesin edukativ arsimor, dhe të njëjtat shkolla kanë edhe njoftim zyrtar nga sektori për punë të brendshme se mund të vazhdojnë me procesin mësimor. Përndryshe me javë të lajmërime të shpeshta për bomba kanë ndodhur në thuajse të gjitha shkollat e Tetovës, fillore dhe të mesme, duke u shkaktuar nxënësve ngjecje prapa me mësimet dhe humbjen e shumë orëve. Deri tani ka vetëm një nxënës të dyshuar. I njëjti mësohet se është nxënës i vitit të 4 të gjimnazit të Tetovës. I njëjti fillimisht është arrestuar dhe është mbajtur në stacion 24 orë, ndërsa më pas është lëshuar. Ndërkaq janë konfiskuar pajisjet e tij elektronike si laptopi, kompjuteri dhe telefoni celular, të cilat aktualisht po i nënshtrohen ekspertizës në Shkup. Përndryshe paralajmërime për mjetesh përthyese në shkolla, po ati sot edhe në qytetin e Kuçanit.